Këtu nuk bëhet fjalë për të denigruar këtë institucion, por bëhet fjalë për sjelljen e disa prej anëtarëve të tij. In Kosovo. Në Kosovë, në Serbi dhe në diasporë, kudo rreth në të gjithë botën, ka njerëz të cilët zgjohen sot me dhimbje në trupin e tyre, në mendje kanë keqardhje dhe humbje dhe në mungesë të njerëzve të cilët i kanë dashur më shumë. Ato janë viktimat e krimeve të kryera nga anëtarët të UÇK-s në 1998 dhe 1999. 155 prej tyre janë pranuar si viktima pjesëmarrëse të kësaj çështjeje gjyqësore: shqiptar, serb, rom dhe parashtrimet e mia do të dua t'i përqendroj në rastin e tyre dhe në emrin e tyre. Nuk është egzagerim të thuhet se këto krime kanë lënë plagë të rënda dhe të shëmtuara në të gjithë globin. Mund të thuhet që ishte pashmangshme që lufta e UÇK-s për pavarësi do të çonte në humbje jetësh njerëzore. Kjo është pasojë e konfliktit dhe asgjë që mund të them unë nuk përbën gjykim lidhur me të drejtat apo të padrejtat e kësaj lufte dhe nuk është as vlerësim i UÇK-s në përgjithësi. Shumë prej viktimave kanë mbështetur UÇK-n, një numër prej tyre kanë qenë anëtarë të UÇK-s. Këtu nuk bëhet fjalë për të denigruar këtë institucion, por bëhet fjalë për sjelljen e disa prej anëtarëve të tij dhe pasojat në jetën e atyre të cilët unë i përfaqësoj. Ishte e pashmangshme që do të humbeshin jetë njerëzish, por a ishte e pashmangshme po ashtu që kjo luftë të çonte në mizëri dhe në vdekjet për të cilat ky trup gjykues ka dëgjuar kaq shumë tashmë? A ishte e pashmangshme që një luftë çlirimtare të çonte në humbjen e lirisë për një numër kaq të madh njerëzish?